Dursi ka qelur mbrëmjen së martë të sezonin veror. Në bulevardin Epidam në është interpretuar muzik pas orës 18 deri në mesnat nga DJ të ndryshëm, shoqëruar edhe nga këngëtar. Segmenti rrugor nga prefektura deri te Torra ka qenë i bllokuar për automjetet si pasojë zhvillimit të këtij aktiviteti. Unë jam e kënaqur që hap një javë plot me muzikë, plot me aktivitete, me qejf për gjithë qytetarët e Durrësit. Bashkia e Durrësit e ka emërtuar këtë javë turizmit, shoqëruar nga një kalendar aktivitetesh të ndryshme, kulturore dhe sportive.